Shalë dhe të dalë dhe abel ma donë, mo. Pa, pa. Kërëja dhe me, dhe të venë sova, unë të hengë, dhe se më shkën hengë, aha. Ne, ma si të marrë, dhe të dalë një hengë, ka që e dhe vajtë. Herojt e zjarëve, herojt! Dale pa! Dale pa, sa më të dhe!